Nga durë si ku mori pjesë një aktivitet që kishte në fokus policimin në komunitet, Ministri i Brëndshëm Sajmir Tahiri ka refuzuar të komentoj për jashtimin nga Partia Socialiste të deputetit Tom Doshi dhe deklaratat e këtij të fundit. Ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe i të rinjve në zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor, kjo ka qenë tema e projektit që nisi të jetësohet sot në qytetin e Durrësit, me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të Ministrisë së Brendshme, pushtetit lokal, nxënësve të shkollave dhe partnerëve ndërkombëtar. Ministri i Punëve të Brendshme Sajmir Tahiri është prerur se është mjaft e rëndësishme të edukojmë përdoruesit e rrugës, drejtuesit e automjeteve dhe kalimtarët, pasi shifrat e personave që humbin jetën në aksidentet rrugore janë dyfish më të larta se ato që ndodhin për ngjarjet kriminale. Por ne besojmë që është po kaq e rëndësishme të edukojmë ata që rrugën e përdorin jo si drejtues mjetesh, po si këmbësor apo me çdo lloj mënyre tjetër. Sepse pa një bashkëpunim të gjithë atyre që kanë një kontribut sado të vogël, nuk arrim dot kurrë ndërtojmë sigurinë që duam në rrugë. Ky është eksaktësisht një nga ato shembuj kur policia e vetme nuk mund ndërtoj dot sigurinë rrugore. Kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, duke përshëndetur takimin, ka sjell një eksperiencë personale që lidhet me aksidentin që pësoi djali i tij para disa muajsh. Para disa muajsh djali im 20 vjeç pati një aksident shumë të rënd dhe për pak humbi dhe jetën. Dhe mbas disa ditësh një shoku im më thotë që më kanë arrestuar djalin sepse ishte i pirë, kishte dalë nga klubet e natës në Tiranë dhe sot është në rajonet e policisë. Letëria e tij i thash sepse po të kishe kaluar ato emocione dhe ato shqetësim që kalova unë, do të thoshe vetë që djali duhet rri disa ditë në burg. E pranishme në këtë takim ishte dhe ambasadorja e BE-s në vendin tonë, Romana Vlahutin, e cila në përshëndetjen para të rinjve është prerur se mesazhi i saj për to është të zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor që të kujdesen për veten dhe të tjerët.